Në studio kemi sot të ftuar pilotin nga Kosova, Xhejms Berisha, I cili ka ardhur në Shtetet e Bashkuara pas një fluturimi në pothuajse të gjitha vendet e Afrikës për të lobuar në favor të njohjes së Kosovës. Por fluturimi në Afrikë nuk ka qenë I lehtë, ka pasur edhe të papritura dhe ne do të bisedojmë për këto me pilotin Xhejms Berisha. Zoti Berisha, mirë se erdhët në studio. Ju përshëndes, mirë se vjen. Zoti Berisha, sa vende afrikane keni vizituar deri tani dhe sa ju kanë mbetur? Deri tani kam vizituar 53 vende, më kanë mbetur edhe 3 vende, por fatkeqësisht avioni pati defekt në qiell. Ju vendi fundit ishte Sudani, me sa dim, dhe ju patët një defekt në qiell dhe bët një ulje të detyruar. Çfarë ndjet në ato momente? A mund të ma përshkruani këtë situatë që me sa duket ka qenë dramatike, kanë shkruar dhe gazetat për këtë? Po, ka qenë një moment shumë dramatik, një moment që nuk dihet se si do të vjen përfundimi I ngjarjes, të ndërthot që isha duke fluturuar në 8500 këmb apo afër 3000 metra në lart, kur motori eksplodoi. Edhe në atë sekond jam detyruar që ta gjoj në vend se ku ta lëshoj aeroplanin. E, në ato minuta nuk e kam ditë se a do të mbijetoj, apo a do të humbi jetën, çka ka mund me bo, vetëm ta shqyqoj se a mundëm ta shpëtoj jetën. Dhe jam detyruar të lëshom me një rrugë e cila është duke u përdorë për një minier që është aty afër, dhe me thënë një rrugë me zalë. Pra, ju ullët në një rrugë, gjë që duhet këtë qenë mjaftë e vështirë, apo jo? Ka qenë shumë vështirë, ishte shumë nxehtë, 25, 27 gradë Celsius, dhe me thënë... 25 gradë Celsius? Po, atë ditë ka qenë 25 gradë Celsius, shumë nxehtë dhe jam detyruar të lëshohem në atë rrugë, nuk ka qenë bashkëlet, nuk e kam ditë se atë do të mbijetoj atë aksident apo jo. Dhe atje pastaj u ndihmuan të tjerë? Po, mbas një orë 20 minutave, ka ardhe një familje e cila punonte në minierë, më kanë shpejtu, më kanë dhënë ujë, se në atë moment edhe ujë nuk isha, ishte shumë nxehtë, jam fut nën krahun e aeroplanit, nën hijes, ishte shumë nxehtë, pastaj mas një orë gjysmë afër 2 orë kanë ardhur të tjerët, domethënë për më shpejtuar, kanë ardhur 20-30 vet dhe mas edhe ne kam kaluar shumë mirë. Nga qeveria e Kosovës a pati ndonjë interesim për gjendjen tuaj? Pak po, realiteti kanë pas pak, por mua një gjë që më kanë pengue me qeverin tonë, ku kanë qenë që 2 vite e gjysë që nuk kanë qenë me misionin. Në atë kohë kur jam para vdekjes, më sa dhe më pa hiq, nuk mjafton ajo. Ka qenë mirë që ata t'jenë me misionin gjatë tërkohës një gjë që nuk e kanë bo. Pra gjatë 2 vjetëve gjysëm, po ju keni marrë një farë ndime me sa dim nga qeveria? Ndima është simbolika, ndime minimale, 20.000 euro, dhe me tonë, kjo mision për kushton afer gjysë me milion. Afer gjysë milion, dhe ju keni marrë vetëm 20.000 euro. 20.000 euro. Mos të harrojmë, zotë ekonomia, kur qeveria jone shpenzon 5.7 milion euro për një gjë që une ende nuk di se çka kemi përfituar nga ajo gjë mi bo publicitet Kosovës, e neve na jep vetëm 20.000 euro, kjo është një skandal I madh. Po mirë, ju a keni patur në një sukses në lobimin për Kosovën, për shumë, ndjeni se ka një farë rezultati puna juaj, për shumë në Afrikë, konkretisht? Mu, ma mërë menja personalisht, që Kosova ka përfituar me miliona dolar publicitet pa pagesë. Në që mënyrë? Në që mënyrë, publicitet dhe me thënë përmes gazetave, televizioneve, radiove, plus kam shku të Ministrit e Punve të Jashtme që I kom dërguar 39 letra deri me tani qeverive afrikane, dhe me thënë ka pas një publicitet shumë pra, të mërë. Pra, në shdo vënd që ju shkoni, ju takoni me përfajsus zyrtar, të paktën me përfajsus Ministrit të Jashtme, po, si dhe jep një intervista. Plus jap intervista. Shpeshe ndodhë që kam një orë intervist në televizion. Ndodhë që 3 gazeta, po 5 gazeta, po 7 gazeta shkrujnë një faqe, 2 faqe, gjysme faqe. Kjo është publicitet pozitiv për Kosovën që na nuk pagujmë fare përveç që misioni I kanë shpenzimet e veta. Publicitet në favor të njohjes apo në përgjithësi për Kosovën? Në favor të njohjes. Une në atë shtetë, ku shkoj, une kërkoj njohje. Arsyen që une kom marrë në shtetë atyre është për me kërku njohje të pavarësisë e Kosovës. Sa vendet Afrikës e kanë njohur deri tani Kosovën dhe sa vende kanë mbetur?
Deri më tani Afrikën në vendet e Afrikës, të cilët e kanë njohur Kosovën janë 12 vende, kuptohet kanë mbetur edhe mbi 40, por po punojmë në drejtim, mi bë publicitet Kosovës sa më shumë, mi ju kriju një farë presioni qeverive afrikane, por edhe qeverive të botës, e na jemi mundu me bëhat gjë me misionin Flying for Kosovo apo fluturimi për Kosovën. Unë desha të kthehem përsëri tek çështja e marrëdhënieve tuaja me qeverinë e Kosovës. A ju shikon qeveria e Kosovës ju si një rival për çështjen e njohjeve? Cili është mendimi juaj? Unë personalisht si e shoh, ende mentaliteti i jona në shtetet ballkanike është i sistemit komunist. Okay. Do me thonë, nuk hajnë dëshirë, sistemit komunist kur njëherë nuk ka pas dëshirë ta shef një njëri më të ngritur se tjetrin. Se përndryshe ju bjen vlera atynve. Në vend që ne të punojmë së bashku dhe ta ngrisëm shtetin ton, të gjitha, pa marrë parasysh, a është një femi, apo është një i moshuar, apo 10, apo 100, apo 1 milion, në vend që mi afru njerëzit, na mundohu mi zhduk, mi largua të njerëz një gjë që pëmpingon shumë. E ju keni pushtyven se kjo pëndodhë? Ka ndodhë, se une kam hasë shpesher ku kam bo intervista me midjat e tona në Kosovë, dhe ato nuk janë shfaqë fare. Plus tani tregohet me vepra, kurse një emision po kushton afër gjysmë milion dollar, mua më japin vetëm or misionet ja japin vetëm 20.000 euro, ajo është një skandal i madh. A pse një mision i tillë, unë di që misioni është shumë i vështirë, po pse një mision i tillë kushton kaq shumë, gjysmë milioni? Po mos harrojmë zotëri ekonomi, afër gjysmën e planetës se kemi të kaluar, gjysmën e planetës. Jo vetëm për Afrikën, keni fjalën edhe për vendet e globalisht, do të thonë, edhe kemi udhëtuar me aeroplan. Mos harrojmë se vetëm në Addis Ababa, 1 litër avgas, derivatën që e përdor aeroplani jon, ka kushtuar 7 dollarë 50 centi. Çmimi shumë i lartë. Shumë i lartë. Ky aeroplan ka shpenzime prej 35 litrave në orë. Domethënë është shumë shtrejt. Ja, plus pastaj tarifave të parkimit ose të nuk e di të uljes apo ja. Vetëm Sierra Leone, vetëm lëshimi në atë shtet ka kushtuar 1000 dollar. Vetëm në shtet. Dollar. Pa shpenzime tjera. Pra, përgjithsi, udhëtimi në Afrikë duhet këtë qënë më i vështirë se sa udhëtimi në Amerikën Latine, keni këtë mendim? Kuptohet, Afrika është një kontinent jashtëzakonisht i rrezikshëm. Kam pas probleme me shëndet, ushqimi, sidomos në Afrikën perëndimore, kam pas shumë probleme me shëndet. Udhëtimi nuk ka qenë lehtë, viza, byrokracia, edhe me vizë më kanë ndodhë, edhe me dokumente në rregull, më kanë mbajtë 6 orë në aeroport. Dhe me thonë, ka qenë një të mersi, por i kem të kaluar, i kem përfundu dhe me tani 53 shtete, dhe premtimin që ja këmë dhënë poplit, e këmë qitë në fund. Më kanë vetë dhe 3 shtete. Gjatë ti udhëtimin në Afrikë janë i sëmurur në një herë? Disa herë. Disa herë. Pra shtu e të gjendje sanitare, ushqimit, keq, ndoshta. Kuptohet. Edhe ende nuk e di çfarë pasoja mundet më vona, mundet me ndodhë që kam malaria, që ende nuk u shfaq malaria, për shembull. E duhet me mbijetu tani jetën me sëmundje të ndryshme. Andre, ju keni një pasion për të fluturuar, por fluturim me një avion kaq të vogël, i përdorin një avion Cessna, në Moskva. Cessna 172, viti 1967. 1967. Po. Aeroplani është 5 vite më i vjetër se unë. Pra është një udhëtim shumë i vështirë me rreziqe, ju këto rreziqe i keni provuar vetë konkretisht. A keni menduar në ndonjë çast të misionit tuaj që të hiqni dorë nga ky mision për arsye të rrezikut me jetën? Në mendje më ka shkua, por me dhonë dorëheqje, kur se si nuk bon me dhonë dorëheqje. Une, atë premtim që e kam dhonë, u këndasht me qitë në fund, se për ndryshe, ku janë vlerat e mija personale, por në në që qofë se nuk e qesë atë premtim në fund që e kam dhonë poplit. Kam pas obligim, se a njëri që ja ka dhonë misionit, 1 euro, apo 100 euro, apo 1000 euro, që i falenderoj të gjithë, une ja kam obligim ati poplit për me qumë misionin në fund. Dhe cilat vende ju kanë mbetur për të vizituar? Dhe besoj se ju do të shkoni, me qënë se po thonë, jeni i vendosur. Normal, që ke kanë mbetur, është shumë thjeshtë, kanë mbetur dhe 3 vende. Eritrea, Egjipti dhe Libia, do më thonë, dhe misioni po përfundon, po bëhet gjysma e planetës, po thue në këtë mision, që ne kem shku, kem lobu, sensibilizu çështjen e pavarësisë së Kosovës në tërë këto vende të botës. Zoti Berisha, unë dëshiroj të ju falenderoj për intervistën, për ardhjen tuaj në studio dhe ju uroj një mision
të mbarë në vazhdim të misionin tuaj që do të vazhdojë edhe në këto tre shtete me siguri. Faleminderit zotëri ekonomist, tani kënaqësi të jemi ju prap dhe ju falenderoj juve zërit Amerikës që i keni dhënë shumë rëndësi misionit tonë Flying for Kosovo gjatë tërë kohës. Faleminderit.